O trandafil i qamëris, e gjatë bota, unë da bota jonë, e unë shpesh u turpërova për para fletës e barë, që më desh të ambush me shkronja të zeza të pa fuqis. U turpërova për para dheut, pa mamë, e mamës pa dhe, se njëra pa tjetërën nuk bëjnë dojtë më më dhe. O një natë në ndër, më përshpërite ca fjallë të që moqme, më the, jemi tre, unë ti e dhimbja, po nëse vjen, dhimbjen do t'a mund me ty, e nëse nuk vjen, dhimbja do na mund të dy. Të thash, jam e ty, po flasë me një zë, por ëndra iku, e ne i sishim një. Ah, të rëndafili qamëris, sa do doja të më shponin gjëmbat e tu, që të ndjeja fërsin tënde në thellësinë e shpirtit, e të më përgjoke i trupi im për hir të aromës sate, se shpirti më zitur nga mungesa e saj që do, i ngjan shpirti të më zitur nga prania e saj që nuk do, e jeta pa ty më bën që as një pamje të mos mi knaq këta dy sy. Jo, mbase nuk di shkruaj, por dhimbja më bëri poet. Këto fjallë nuk vim bot nga lapsi, por nga malli ndarjes. E si mund të thot goja diçka që shpirti se kam brenda ti? E si mund të shkruaj e të mos jem vet poezi? E si mund të të puthe dhe njëherë, o të rëndafil në qamëri, që të mbahet të mënë si puthje për gjakun në histori? 27 qershor, 27 plag në shpirti njërzor, ky muaj që nga në mesin e vitit më kujton ditën kur do të ndahet trupi prej shpirtit. E trupin unë nuk alo do të manet, se i takon dheut. As shpirtin nuk alo do të manet, se i takon qjelit. Amanet vetëm këtë poezi, tu aledhoni të gjithë njerëzve të mi, për të rëndafilin tim të vyshkur në qa.